Ajetën e parë nive, nga ajeti i dytë vllazni. Ajeti i dytë lutet Isa ibn Maryam. Do të thotë Isa bir Maryam alayhi alayhi salam lutet dhe thot Allahumma Allahumma idh qala Isa ibn Maryam Allahumma ku ka thon Isa ibn Maryam Allahumma do lutja tina ka filluar me çka me Allahumma kjo është edhe ajo çka po mënuam me sonte me ti më nis lutjen tonë me çka me Allahumma. Kjo qito që ka i thamë dhe i tashtë të vlasni, në përkujtime që në ashtë të shumë për i mosliman dhe me i harum. Tashtë të do të mënona me përmen një, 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 një përkujtim tjetër që ti është malet me majtë me anë, sidomos nëse jepi aty në që falësh. Toni, si në fund, do të mundohen me lehen e Rabbul Alamin subhanahu wa taala me përmendë për kujtime që nuk kimë mujt me harru, nëse je musliman. A dhe pse s'kimë mujt me harru vllazni? Se Rabbul Alamin nuk nuk don që ti me harru këta. Nuk don që ti me harru këta. Edhe unë kam shpresë se shumë pe muslimanëve kanë me mujt me këtë kët kët të mirë me lehen e Allahut subhanahu wa taala. Ehm um, Ajo që ka mësi mu harru vllazni të nesh namazën tan, të nisësh mu fal, të kur të nesh mu fal. Çu shani nis namazën tan. Nis Allahu akbar, apo? A dhe lidh duart. Kur të lidh duart vllazni, çka thon më sparti? Ti thuaj. Para mendon vetë çka i të thon. Thu subhane ka. Na na lidh duart. Subhanek. Lezo manina, subhanek. Allahumma. Kur të lezo na lezo na Allahumma. Nalo, subhanak, Allahumma. A përshë që namazën të anë të thu, mirë për nuk ja kemë nuk ja kemë veshën që shtojnë poplë edhe e ke lutë Allahën, në vesh namaz që shë lutët edhe që shë madhrojët Allah në gjellora. Kërë në dalë për namazët e ke në lutë Allah në gjellora që shë e ke në ni, që shë në kanë mësu. Ema e mira dhe hajre vlasni është me lutë Rabbul Aliminin me shka me Allahumma.